Henry Kissinger, sekretari amerikan i shtetit në kohën e Nixonit, citohet të këtë thënë që 90% e politikanëve bojnë që edhe 10% që tjetët ketë një namë të keqë. Sonte, për të filluar zhame vyrën, kam përgatitur disa thënje të kësaj natyre. 90% thënjeve i kam gjetur në internet, dhe shpresoj që kënë 90% mos prishi, mos japi namë të keqë edhe 10% që tim. Edley Stevenson, që ka qenë kandidat presidencial në vitin 1952, gjithmonë Amerikë, në i moment fushatës ju drejtua republikanëve, unë duhet të lidhë një pakt me kundështarët e mi. Nësë ata nuk do të thonë më gënjeshtra lidhur me mua, unë nuk do të them më të vërteta lidhur me ta. Shë fantastike. Një thënje tjetër. Çdo Amerikan që ka ambicje dhe dëshirë dhe bën plane për të bërë president, me të fituar një garë presidenciale nuk duhet lejuar by definition të ushtroj funksionin e presidentit. Këte ka thënë Gore Vidal, është një nga intelektualet më të famshëm amerikan, të kohëve të sotme. Ndërsa, një teolog dhe shkrimtar i shekullit 19, James Freeman Clark, ka thënë, një politikan e ka mendjen tek zgjedhjet e radhës, ndërsa një burr shteti e ka mendjen tek dekadat e ardhshme. Përsëris, një burr shteti e ka mendjen tek dekadat e ardhshme. Në i person që vjen vërdal në Shqipëri, edhe mund të këtë rasin për ta saksuar për kuvizimin që kanë kokë lidhëm e burën e shtetit. Gore Vidal, për sëri, citohet këtë thënë. Bile e ka shkruar, nuk citohet. Gjysma Amerikanve nuk ka lexuar kur një gazet. Gjysma e tyre, gjithashtu nuk ka votuar kur në zgjedhje presidenciale. Duhet shpresuar që në dyja rastet jetë e njëta gjysmë. Edgar Watson Howe, novelisti fund shekullit 19 dhe fillim shekullit 20, ka thënë nëse e keni idenë se pse mizat i kanë qef restorantet, po njësoj duhet a keni idenë se pse njerëzit i kanë qef pushtetin. Mencken, gazetar dhe autor amerikan i shekullit kaluar, është e zorshme të besor se dikush është duke thënë të vërtetën në një kohë që ti e di shumë mirë, se do të gënjeje po të isha në vëndin e ti. Shqiptari portugezi shekullit 19, Queiroz, politikanët dhe bebelinat, pelenat, duhen ndërruar her pasere dhe për të njëjtën arsye. Winston Churchill, politikani një nga më të famshëm dhe shekullit kaluar, britanik, ka njerëz që ndryshojnë partinë në emër të principeve të tyre. Ka shumë shqiptarë të tillë, por ka ca të tjerë që ndryshojnë principet dhe të mirë partisë. Shqipëria është e mbushur me të tillë. De Gaulle, Charles De Gaulle. Në politikë duhet të tradhosh ose kombin ose elektoratin. Unë kam zgjedhur të tradhoj elektoratin, ka thënë De Gaulle. Roosevelti ka thënë diçka veçanërisht inteligjente. Në politikë asgjë nuk ndodh rastësisht. Nëse ndodhë që ndodhë, ta dini se ka qene planifikuar të ndodhë. Margaret Thatcher, ka ende njerës në partin time që besojnë, kjo është e pabesushme, duke se kur ka thënë Stalini, ka ende njerës në partin time që besojnë të konsensus i politik me palën tjetër. Këta unë i quaj kujsling, ose trathar, dhe nuk është e po bishaka, kur them këta, thot Thatcheri. John Kenneth Galbraith, diplomat, ekonomisë i shekullit 19, është kanadez, po edhe amerikan, kanadez o amerikan. Ka raste në politikë kur duhet me qenë në kraun e durë dhe duhet me humbë. Nuk e se kam gjetur në gjegnishtë e bëra vetë. Rallë më qëllon që të mendoj për politikën më shumë se 18 orë në ditë. Këtë e ka thënë Lyndon Johnson, presidenti amerikan në bashkëvdiqë Kennedy. Dhe e fundit, është një thënje nga një dhejtës komunist. Politikanët janë nga njëti soj kudo e kurdo. Ata premtojnë që të ndërtojnë një urë edhe atje ku nuk ka një lumë. Iftuar një person dhe është Ilir Meta. Shumë falenderit që
Deri në studio. Kënaqësi, faleminderit për ftesën. Ishte ndonjë thënie që ju pëlqeu në veçantë? Ishte një thënie interesante. Disa momente depresioni, disa momente dështimi, disa janë njëkohësisht përputhje edhe me shumë parime që ne i kemi mësuar në shkollë. Siç ishte për shembull ajo që asnjë gjë nuk do në mënyrë të rastësishme. Kemi mësuar që domosdoshmëria që janë rrugën përmes rastësisë. Duket sikur është rastësi, po në fakt ka qenë domosdoshmëri. Ishte një thënie tjetër që nuk e futet sepse mora vetëm 15 thënie. Ti thoshte në politikë gjërat e vërteta janë ato që nuk thuan. Është vërtet? Jo, asnjë nga ato që dëgjova nuk mund të them që është absolutisht e vërtetë. Gjithçka duhet vendosur në kontekstin e raportit, me kohën, me momentin, me raportin e politikanit. Dhe një prej, kërë ka ndadhe për president Shtetë Bashkuarat Amerikës që u citua këtu, i cili dhe ka humbur, natyrisht e ka thënë një moment dëshpërimi. Në moment dëshpërimi njëri u zbrazë diçka që publiku t'i pëlqenë. Se i pëlqen, sepse gjithmonë pret më shumë nga politika sa politika jep. Ky momenti, u do futu pak që i ka njëllë të bisedet, të thelbi bisedet se do bëjmë, edhe që besoj që do zgjasë pak më shumë se zakonisht. Ky momenti politik që po jetoni është shë momenti juaj më i mirë, duke një relaxuar në kryet kuvëndit, duke një shtruar, është një gjegje kam thënë dhe në studiot tjera, sepse më keni bevasuar në faktë. Me faktin që po e luani dhe po ushtroni atë detyr, ashtu si nuk e kanë luajtur më përpara. Duke sikur keni patur ndonjë ndryshim kështu. Apo kryeni ju gjithmonë? Jam në përmirësim të vazhdueshëm. Do të ishte përgjigje ime më sinqertë në kuptimin se përpjekja ime për të dhënë një mesazh konstruktiv për të vendosur i komunikim ndryshe me gjithë aktorët politik apo dhe me opinionin publik është rezultati një eksperience dhe mësimeve që unë kam nxjerr nga e kaluara dhe ky nuk është i pozicion thjeshtë që ka të bëj me rolin qoftë të kryetarit të kuvendit, përkundrazi mendoj që ky është pozicion që edhe unë si individ, po edhe LSI-ja si forcë politike kam përgatitur prej kohësh. Mund t'ju them që ne kemi bërë një fushatë tepër konstruktive para zgjedhjes së 3 qershorit, mjaft pozitive me mesazhe tepër të qarta dhe me propozime larg atë stilit agresiv të fushatave tona tradicionalisht. Janë disa që shpjeguan suksesin tuaj, jo me magjinë e programit, jo me magjinë tuaj, jo me magjinë e partisë, por shpjeguan me ca praktika jo fort dinjitoze në fushat. Nuk është dhënë prova për këtë gjë, ëh. Ky është një shpjegim, besoj që keni dëgjuar dhe ju. Nuk merrem me shpjegime të tilla, të cilat janë tërësisht jashtë të vërtetës dhe jashtë realitetit. Natyrisht, çdo forcë e re në Shqipëri ka hasur në pengesa të mëdha, kryer nga një sistem i konsoliduar dy partiak, dhe sigurisht që do të ketë gjithmonë pretendime apo alibi të ndryshme. Për ne është e rëndësishme që kemi arritur një sukses. Po ishte një sukses i hatashëm. Jo, si shpjegoni, ishte hatashëm, për mua ka qenë një sukses tërësisht i pritur, sepse të hatashme në fakt kanë qenë sakrificat dhe vështirësitë e LSI-s gjatë tyre 9 viteve të krimit të saj, sepse nuk duhet të harrojmë që LSI-a që në zgjedhjet e vitit 2005, pra vetëm kur ekzistonte 6-7 muaj si forcë politike në opozitë pa komisioner, që shumë e rëndësishme të theksohet në Shqipëri, dhe nën presion e qeverisë asaj kohe arriti të marrë 120.000 vota. Pra nuk është se ka ndodhë diçka e atashme, ka pas gjithmonë një bazë të qëndrushme, por besoj se dhe pjekuria e fituar gjatë tyre viteve dhe mesazhet shumë të qarta kanë sjellë një rezultat tepër pozitiv.
Jo, ajo që çmoi unë më shumë më fal për ndërprerjen, është pikërisht fakti që në Shqipëri, gjithnjë më shumë, kemi një stres të gjerë të qytetarë, se nuk dohet të quaj elektorat, që natyrisht në zgjedhje është dhe elektorat, që nuk të shiron më të shohë gjatë bardhezi dhe nuk të shiron të jetë prej e emocioneve apo e retorikave të politikanëve, po që kërkon një mesaj gjithmonë sa më konkret në funksion të zgjidhjes së problemeve të shqetësimit. Do mendoj që ne jemi adresuar në mënyrë tepër konstruktive këtij elektorati. Jo, bëk një nënvizim, më duke interesant, thatë që ne kemi fituar edhe në rrethanjës kemi pas komisionerës, sepse të kesh komisionerës e rëndësishme. Shumë e rëndësishme në Shqipëri. Edhe psikologjikisht, në zgjedhjet e arshme, a vetëm psikologjikisht, këtu keni jo, edhe psikologjikisht. Në zgjedhjet e arshme do jetë rëndësishme për i partitë këtë komisionerët e vet? Do të ishte arritja më e madhe që në Shqipëri të mos kemi komisioner partish, por ato të jenë pjesë e pranuar e administratës që funksionon në mënyrë korrekte. Mhm. Unë besoj do vijë ditë. Un fakt të mikrofonin po e mbaj me dorë, ndoshta mund të presim deri në prerë para publicitare, mos vije ideale tekniku këtu. Mirë, atëherë fillojmë intervistën fotografike. Kjo është foto e parë. Të di, karike si mobilje, në këtë rast ndoshta nuk do të kishte shumë rëndësi për emisionin tonë. Apo është karike si pushtet? Këtu fakt është e udhës që i ftuari bën interpretimin e vetë, pastaj unë ndërhyë dhe ndoshta edhe zhvendosi diskutimin. Unë fakt e kam nxjerrë me simbolikën e pushtetit. Po, normal, desa dhe unë jam politikan, besoj se në këtë simbolik duhet ta lërsojmë. Tu janë 4 këmbë. Do zakonisht karriket në Shqipëri kanë më pak se 4 këmbë. Në shkuptim, kuptimin që... Në kuptimin që në çdo moment që politikën e shikon si karrike, je i rrezikuar të biesh. Pra nuk duhet parë si e tillë. Dhe nuk duhet përjetuar dhe largimi nga një karrike si një dramë përkundrazi, si një mundësi e re për të reflektuar, dhe për të parë se çfarë mund të bësh më mirë në të ardhmen. Për të rigjetur mirë kuptimin me qytetarët, me votuesit. Unë fakt zoti Medha si gazetar kam bërë vëzhgim të cilin e kam shkruar dhe kam thënë shumë se një herë. Dhe vëzhgimi është ky, po e bëj edhe këtu me ju. Që në Shqipëri ndryshim nga vendet serioze, nga vendet me demokraci zhvilluar, partitë kanë një marrëdhënie të caktuar me zgjedhjet e tyre. Nuk kanë, me zgjedhësit nuk është se janë të inspiruar nga programet apo nga, nuk e di, nga premtimet që bëjmë, por kanë një marrëdhënie si thua është natyrës klientelare që unë do vim pushtet dhe do keni qarë edhe ju që do më votoni. Kjo gjithë ndodhë edhe në vëndet tjera në përmasa që më donë, decentën, nësa këtu kam përshqypjen që ndodhë me kjo lloj raporti i partive me është një gjë që ju bini dakord me këtë gjë? Para herë këto raportet e politikës me qytetarin, me institucionet, mendoj se pak a shumë janë kudo në gjitha vëndet. Flasim për vënde me një demokraci të caktuar, sikur është dhe rastin. Pastaj, e diferenca ka të bëjë me standardin e demokracisë, me pjekurinë e demokracisë, me konsolidimin e saj, por besoj se në gjithë botën në forcat politike u drejtohen shtresave të caktuara, kanë propozime konkrete, kanë bëjnë diferencime, pra dikush i drejtohet të shtresave, po theme pagat më të ulta dhe jep një ofertë konkrete, dikush tjetër drejtohet po themi shtresës fermerve dhe jep propozime konkrete.
dikush shtresës së veteranëve apo të pasazhëve tyre, mesazhet që jepen dhe kërkon një mbështetje konkrete, e cila është edhe karakterit moral. Por kjo është gjë që ndodh, nuk është diçka që un kam përshtypjen që te kjo temë do kthehemi edhe më pas, do kemi shka sepse kam në mendje një fotë që do na dalë përpara. Po, nuk e le të mbetemi çik te karrika si simbolike e pushtetit. Ilir Meta pse ka hyrë në politikë? Ose më saktë pse është? Pse më herë kush është frymëzimi i bazë juaj? Mendoj se dëshira për të qenë protagonist ndryshime. Kjo besoj se është baza e gjithë angazhimit tim politik, i cili ka qenë një angazhim fare spontan. Edhe kur kam hyrë në politik nuk kam menduar se do të bëhesha vërtet politikan, pasi kam hyrë në mënyrën më të natyrshme përmes lëvizjes studentore në vitin 90. Por ndoshta dhe disa arsye tjera kanë ndikuar që unë më pas të angazhohem më shumë. Njohuritë e mia për politikën kanë qenë jo të pakta, që në kohën e studimeve në shkollë, sepse kam qenë përgjithsisht student i mirë, po kështu kam lexuar për socialdemokracinë që përpara, për Willy Brandin, për Ostpolitikën, kam pasur mundësin për të patur disa ide dhe disa njohuri dhe pastaj kjo është hynë duke të sigurin rastësisht dhe nuk del dot. Ju keni 23 vjet në politikë, në qofse do japi trurin sot të ta lini fare politikën, çfarë do mbetet? Ne që keni bërë ju. Kjo nuk më ka shqetësuar në kuptimin se çfarë do të mbetet, e rëndësishme është për mua që çdo ditë që unë jam në politikë të kem mundësi të jem i dobishëm dhe të jem gjithmonë në drejtimin e kohës që lëviz përpara. Jo në drejtimin e kohës që ka ikur pas. Çfarë do të mbetet, më fal? Çfarë keni bërë ju që duhet mbetet? Nuk mendoj se kam bërë diçka të jashtëzakonshme, por mendoj se gjithmonë kam bërë gjëra të reja, gjëra të guximshme. Kam sjell risi, kam sjell integritet në jetën politike shqiptare dhe kam ditur të marrë përgjegjësi. Kjo është Shqipëria sot, me vitit 2014, është Shqipëri që ju pëlqen? Do të më pëlqente, natyrisht ishte edhe pak më ndryshe, po në fundit është Shqipëria jonë, kështu që në çdo rast më pëlqen. Ça do veçoni, nuk e di, në një lloj diskutimi politik, ça do veçoni si gjë më shëmtuar? Raportin tonë gjatë kësaj kohe me mjedisin, me territorin, me natyrën, por përfundit edhe pavarësisht se është një koste madhe, përsëri ka qenë një izolimi jashtëzakonshëm dhe natyrisht që ky tranzicion mas atij izolimi do të ishte vështirë që të administrojë më mirë, aq më tepër kur ende pas 23 vjetësh kemi një konflikt politik artificial të pamerituar për shoqërinë tonë, sepse shoqëria, qytetarët janë shumë të avancuar në kuptimin e tolerancës, bashkëtesës, sesa liderët politikë në përgjithësi. Këtu ne shqiptarë zakonisht për të përkufizuar epokat e caktuara, periudhat e caktuara politike, themi Shqipëria me Zogut, Shqipëria me Verhoxhës. Gjithë këto vite janë disa që quajnë si Shqipërinë e Salibërishës, por në të vërtetë nuk është e drejtë të jetë 100% e atij. Në të shmasë është e Ilir Metës? Këtë nuk mund të them, po kjo ka qenë Shqipëria e tranzicionit deri tani, dhe unë dëshiroj që Shqipëria e pas 23 qershorit të jetë e Shqipëria e normalitetit. Nuk mund të themi Shqipëria e mrekullisë, sepse
do të ishim naiv, po Shqipëria e normalitetit. Ja, jam i lumtur që do kalojmë në publicitet, sepse do vit tekniku, do më rregulloj mikrofonin, është një gjë në torturuese. Publicitet. Jam në studion e programit Jamë Vy me kryetarin e kuvendit Shqipëris, Ilir Metën. Ndërkohë, do të ftoja regjin që na ishte i karriken që i kemi në foton e madhe dhe të na është radhe ca pajën filmike. Është një intervjist që George W. Bush i ka dhënë Jelena, po, le ta ndjekim. Now, I know you've avoided talking policy for the last 6 or 7 years. Explain why. I don't think it's good for the country to have a former president criticize his successor. Yeah, that makes sense. Makes sense. Now, President Obama is kind of getting all the late night jokes now. Are you better him than me? You are there. Are you? Are you glad you aren't president now? Yes, yeah. I am. Yeah. 8 years is plenty. Yeah, yeah. And. Yeah. Laura and I love living in Texas. Dallas is our home, and we're very comfortable there. We got a lot of friends there, and I really don't miss the spotlight. Right. It's hard for some to believe, but I think 8 years of the spotlight's enough. Well, I must say you look much more relaxed. No kid. No, well, yeah, You besoin të këto që thot? E besoj. Plotësisht, për vetë edhe natyrën e ti si individ, kam pas edhe rastin që ta takoj, është i natyre të shtirët, është i natyre spontane, ajse na njëherë kam idenë që edhe nuk është ka qenë një insistimi ti personal për të qenë presidenti i Shtetit Bashkuar të Amerikës, po ka qenë një vimësi, një traditë, e gjithati grupimi që ai përfaqëson. Jo, ju keni takuar në Shrethana. Jo, me çfarë status? Kam takuar, kam qenë kryeministër në maj të vitit 2001 në shtëpinë e Bardhë. Ishte takim korridorësh apo takim? Jo, ishte një takim që ka zgjatur rreth 20 minuta. Së bashku me Condoleezza Rice, këshilltare e sigurisë kombëtare në atë kohë, pranë tij. Kush është njeriu më interesant që keni takuar në jetën tuaj? Bill Clinton i pasi diskutim. Po pse? Kam frikë se mos zgjatem me ju. Po t'ju shpjegoja, sepse nuk do ta besoni që kjo gjë ka ndodhur kështu. Sepse për shumë arsye, por në aspektin e raportit personal dhe njerëzor, ka bërë shumë përshtypje, sepse ka qenë shumë i përqendruar. Ka qenë shumë i vëmendshëm dhe gjithmonë ka qenë improvizues edhe krijues. Për shembull, mund të them që në samitin e OSBE-s, unë isha vetëm 2-3 javë që isha bërë kryeministër në Shqipëri. Ju keni takuar dhe Clintonin rrethana që keni takuar Bushin? Në takime që kanë zgjatur disa minuta. Me Clintonin mund t'ua shpjegoj rastin konkret. Jemi takuar disa herë në mënyrë ndryshme gjatë këtij samiti, pa që më ka bërë shumë përshtypje dhe që nuk mund të haroj, është se e ka qenë samit që ka zgjatur 3-4 ditë, masi kishte rënë tërmeti në Turqi. Dhe natën e parë u bë si pritje një aktivitet artistik dhe presidenti Clinton erdhi takoi gjithë kryetarët e delegacioneve. Mund të ishin rreth 50 e ca. Dhe nga fundi isha dhe unë i vendosur dhe i erdhi, u dha dorën gjithë dhe u prezentova. Dhe në momentin që u prezentova me të, ai tha për Shqipëria ka përsëri kryeministrin më të ri në Evropë, etj. Etj. Dhe unë i thash nuk dua të jem krenar për kaq, dua të bëj diçka më shumë. Prandaj mbështetem shumë në ndihmën tuaj etj. Etj. Ditën tjetër, në një pushim coffee break gjatë samitit, Jorgo Papandreou, për kështë një moment, të domun, një. Jorgo Papandreou, ministri i jashtëm i Greqisë në atë kohë, më thotë, e ke takuar presidentin? Jo, i thash unë, dash dorën, ndje, ande këtej. Ande tha ta
takojmë sa. Dhe Clinton ishte duke pirë kafe në këmbë bashkë me disa personalitete e tjera. Përpëndërëve bje pak të shpatula, e këthe kokën, e thotë, doa t'ju prezentoj, dhe i thotë, oh, me kryeministrin e ri të Shqipërisë, u takuam dje, e tjerë tjerë. Dhe ajo që është më interesantja, në fund fare, do të bënim foton familjare të samitit, dhe unë edhe për arsye dhe të alfabetit të vëndit, isha në vëndin që do dëshiron të cili do tjetër që t'ishte, midis Demirelit, që ishte presidenti Turqisë dhe i vëndit organizator, dhe Clintonit. Unë isha në mes tyre, dhe kuptohet që dhe sa do të sistemoheshin të gjithë kryetarët e delegacioneve, presidenta, kryeministra, për të bërë foton, kjo është një procedurë gjatë. Dhe të gjithë ata vinin, dhe kuptohet, për shkak të Demirelit, për shkak të Clintonit, dhe tu ishe qëndre dhe unë isha këtu. Dhe që më ka për shumë përshtypje është që kur vjen në Jacques Chiracu, prezidenti i Francës, Clintoni thotë që të prezentoj, thotë, me kryeministrin e ri të Shqipërisë, thotë. Dhe riprodhon bisedën e natës parë, që u mendova që nuk do ta kishte mbajtur mend normale, për shkak të ngarkesës të takimit. Bisedën që ju i tha që unë nuk do të mbaj mend. Po, dhe i tha që është Shqipëria ka kryeministrin më të ri në Evropë, i tha, por tha, a i tha, nuk është i kënaqur me kaq, do të bëj diçka më shumë për vendin e tij dhe ne duhet ta ndihmojmë. Kjo më ka bërë mjaft përshtypje në kuptimin e nivelit të jashtëzakonshëm të përqendrimit të tij, përveç se faktit që ai ishte një njeri improvizues. Më e mendoj edhe gjatë samitit, sepse ishim të vendosur dhe në samit ishim shumë pranë të vendosur pra Shqipëria, Gjermania, Shtetet Bashkuara të Amerikës, Austria para Shqipërisë, ishim shumë afër. Dhe shikua se si ndryshon dhe vazhdimisht me të majtën e ti, fjalimin që i këshim bërë këshiltarët në varësi me zhvillimin e debate, sepse ishin debate shumë fort atëre për Çeçeninë me Jelcinin. Duket sigur nuk është thjesht njëri më i rëndësishëm që keni takuar, por edhe politikani që vlerësonim shumë. Mendoj, më i rëndësishëm, pas i diskutim që është politikani për mua që lërsojmë shumë nga ta që kam takuar për atë që më ka bërë mështypja, ashtu si kurse vlerësoj dhe shumë të tjerë, po për atë shkallë nga arkese që a i ka, me atë nivel aqë lartë përqëndërimi, sigurisht që është diçka e jashtëzakonshme. Për të kthyer tek intervista që ka dhënë ish presidenti Bush, a i patë një moment, unë jam kodë ju pyeta e besoni, sepse tha një moment që 8 vjetë në krye të vendit, të Amerikës, në rrasi konkret, janë shumë. Pastaj, duke ditur që ata që për të gjonin, nuk do ishën të prirur për të besuar, tha, unë e di që do ketë njërë që nuk do besojnë. Por unë jam mirë me Laurën, në Texas, në Dallas, me miqë. 8 vjetë janë shumë. Janë shumë. Sigurisht për detyrën e presidenti Shtetë Bashkuarë të Amerikës, pa dyshim që janë shumë, da edhe Shtetë Bashkuarë të Amerikës e kanë zgjidhë të çështje me kufizim mandatesh. Kjo zgjidhje me kufizim mandatesh ka vënë në tjera kur nuk kufizon askush, po e ikën. Bleri fjela vjen nuk e kufizon askush, po e la mandatin dhe ikën. Dakor, për atë detyrë, patjetër. Kjo ka kufizim jo vetëm ligjor, ka dhe i kufizim moral, kur dikush nuk mund t'japi do të diçka më shumë se çka dhënë, atëherë përse duhet të vazhdojë pa fund, dhe u mendoj se edhe vetë presidenti Bush iku, le të themi, kohën e durë, për më tepër që po të kemi parasysh historinë, e mund mos që zgjidhë kur president, për shkak edhe të garës me Al Gore. Kështu që duhet jetë shumë i kënaqur, dhe unë e besoj që ai sinqerisht është i kënaqur me këtë periudhë të qenies tij si president, dhe tani kërkon të gjejë qetësinë e tij. Ilir Meta mbas 23 vjetësh është. Po ndoshta kjo do të ishte më e mirë ti paraqitej doktorit, do. Jo, sigurisht. Doktori këtu nuk vjen. Se kanë përshtypje do të dilë bisedë shumë interesante, por nuk vjen vetëm. Nuk e dihet. Edhe mbas 10 vjetësh ku drejt Ilir Meta? Në Shqipëri, kjo është pa diskutim. Jo, është sigurisht Shqipëri, do të thonë. Jo, sigurisht, jo, po. Nuk di edhe jashtë, po. Në çdo rast. Po marr mandi mund të jeni në Shqipëri. Është fjala si do jeni përsëri Ilir Meta në krye të LSI-s në pozicion dominant politik. Nuk do jeni me Laurën tuaj, do më thëmë me... Monika në kamë. Monika. Me vjenë në Dallas, do më në Tiranë. Në Tiranë, maksimumin skrapar, ose në Lalës. Unë mendoj do t'jem këtu,
raporti me politikën do të varet nga e që unë do të kontriboj në të ardhmen, por besoj se jam shumë realist e shumë politikan të tjerë për raportin me kohën. Mendoj që çdo politikan duhet vendosë raport sa më të drejtë me kohën dhe duhet të jetë sa më i dobishëm për atë periudhë angazhimi të jetës publike që ai ka. Në çdo moment kur kjo kthehet qëllim vetvete, atëherë kjo është kundërproduktive dhe sigurisht që nuk i shërben askujt. Ju mendoni që do largoheni me nga pozicionet dominante në momentin tuaj më të mirë apo në momentin kur elektorati ju thotë hik tani? Jo, unë mendoj se njeriu duhet të largohet apo duhet të shmanget apo duhet të rivendoset në momentin më të dobishëm për të gjithë, që të mos jetë një pengesë, po të japë një kontribut që proceset të shkojnë më përpara. Nuk duhet të identifikohet asnjëherë i politikan me fatin e vendit, ju më thatë që parë, sa është Shqipëria e Lirëmetës. Unë në çdo rast do të isha i Shqipërisë, mos i bësha një pengesë asaj. Unë pritesha të më thonë që do iki kur të jem në momentin tim më të mirë dhe unë do të thoja që momenti më të mirë se ky që keni sot nuk keni për të pasur, se ju shoh me fjalë pikpamje elektorale me mbështetje. Jeni në kryet kuvendit, po e luani mirë atë rol gjithmonë në optikën time. Po ju nuk e thatë gjë. Shiko, unë nuk është puna se edhe nuk kam ikur, ka pasur rasti që edhe kam ikur dhe jam rikthyer, kështu që Jo më përmend doktorin. Jo përmend doktorin. Ai ka qenë president. Ka qenë kryeminist 8 vjet. Unë e shoh sot në parlament, që çohet, jep fjalën kreu kuvendit, si quhet. E merr vetë. Jep fjalën dhe usulet e gjithë, ti ke prodhonuar një gjesh me sida, ti ke unë me 5000 veta destabilizoj vendin. Me ku e ka halli? Unë shpeshherë më vjen keqë, sepse mendoj që kam jaftë energji të cilat të orientuara në mënyrë më racionale, më pozitive, do të kishin ndihmuar vendin shumë më tepër, po edhe vetët për të pasur dhe për të lënë një trashëgimi më pozitive për të ardhmen. Më sa duket ka një problem me historinë, ka një kundërvënie me kohën dhe një raport të drejtë me të. Megjithatë, demokracia kjo është, them se sot është më shumë një problem edhe për opozitën, është një problem edhe për normalitetin e kuvendit dhe tjetës politike. Në rast se do të më ishte pyetur mua, që natyrisht nuk e ka zakon të pyesi, duke të qartë, është se nuk i shkon roli protagonistit, por një vendosje tjetër do të jepte një mundësi për të qenë vërtet një kontribus pozitiv për të ardhmen e vendit, për të ardhmen e opozitës, sepse nuk duhet të nënvlerësojmë kohësisht që ka dhe kontribute të spikatura pozitive, por ka dhe përgjegjësi për konflikte të mëdha, ndaj është një figurë që sjell polarizim të tepruar. Unë ju vorej që ju jepni fjalën sa herë e dëshiron, ju thoni që merr vetë. Po, unë jam i sigurt. E merr vetë kuptimin që kërkon, domosë. E kërkon, po ju e jepni duke shkel dhe rregulloren, fakto. Tani rregulloria unë mendoj që nuk është optional, e kupton që doni ju e shkelni, doni ju se shkelni. Jo, rregulloria është bër dhe është bër me konsensus për të garantuar drejtat e opozitës. Në rast se unë do të akuzohesh se po jap më shumë hapësirë opozitës, kjo nuk do të ishte një mangësi për mua, pavarësisht unë e di se ka shumë njerëz në Shqipëri, për shkak edhe të mënyrës se si flet zoti Berisha, shpeshherë me një stil mjaft agresiv, jo etik, i natin e jemi do të kemë shumë e mua,
që nuk e ndërpres, sesa me atë që jam mësuar të flasi në këtë mënyrë. Por, u fudit, unë them dhe besoj. Nuk e pëlqen që ju nuk e ndërprisni? Jo, ka plot që nuk e... Jo, ka, jo, ka, ka shumë që më akuzojnë, më jam i bindur që pse nuk e ndërpres. Për njerëzit që ndjekin. Po, për njerëzit, për ata që ndjekin. Ajo që unë besoj shumë në këtë raport të ri të forcave në parlament, po edhe të një raport i ri që majoranca e re kërkon të sjellë në jetën politike publike, është pikërisht të sjellë një raport të ndryshëm nga majoranca në të kaluarën. Pra të krijoj sa më shumë mundësi opozitës për të përfshirë, për të thënë fjalën e saj, për të dëgjuar, pavarësisht se për fat keq opozita apo dhe vetë zoti Berisha po e shpërdorojnë të mundësi. Megjithatë, unë mbetem partizani saj që më mirë të më akuzojnë për tolerancë, sesa të më akuzojnë për arrogant. Foto tjetër. Këtu, duke qenë se dhe koha rrjedh, disa dhe po rrjedh më shpejt se sa unë e mendoja. Do më lejoni që ta orientojmë bisedën? Patjetër. Unë duhet të kthehem prapë tek biseda e parë. Një nga shqetësimet e mia, zoti Meta, lidhur me zhvillimet politike shtetërore të këtij vendi, ka të bëjë me faktin që ne nuk kemi akoma një administratë publike të qëndrueshme, eficiente, një burokraci të mirë që nuk ndikohet nga ndrimi i pushtetit një herë në 4 vjet, edhe një burokraci të ndërtuar mbi kritere meritokratike. Unë dua që sot është ndërtuar një sistem, jemi të gjithë në gratë e këtij sistemi, për ndihmuar njerëzit tanë, kur nuk kanë ndonjë vend pune, fillojmë ndërhyjmë të gjithë. Duhet kemi se zbën njëri me pushtet, që na fusin ndonjë njerëz në punë. Edhe kanë përshtypjen që e bëjnë të gjithë, e bëj edhe unë që po flasim. Në 2-3 raste mund të kem ndërhyrë për të ndihmuar njerëzit e mi, sepse i tillë sistemi. Ose do të dalim ta luftojmë sistemin, nuk e di, me mjete të ndryshme, ose duhet të përshtatemi. Ne me sa duket jemi përshtatur. Sepse po shikoja për papunësinë dhe mendoja se ishte për se takon punësimit. Unë mendoj se problemi kryesor i ynë sot është zhvillimi i ekonomisë dhe rritja e punësimit, jo në kuptimin e zgjidhjes së problemeve tona me antartë apo të njerëzve të tjerë me të afërmit e tyre, sepse kjo nuk është zgjidhja, sepse që të heqësh dikë, të vendosësh dikë në administratë, sot do heqësh dikë. Kjo nuk është një zgjidhje për vendin. Nuk është një zgjidhje për shoqërinë. Kjo është një zgjidhje për një individ, për një grup të caktuar, për një rreth të caktuar. Është bërë 4 muaj para se dakord. 4 muaj para se ndroje pushteti, ju shpall koalicionin e ri, ishin me mira antar LSI-s që u hoqën nga puna. Dhe me mira të tjerë që u vënë. Kjo është një gjë shumë skandaloze. Jam shumë dakord me ju. Ajo që është e rëndësishme mendoj edhe një herë, është që ne duhet mendojmë më shumë për rritjen e punësimit në sektorin privat, për politikat të cilat krijojnë vende të reja pune, sepse administrata nuk mund vi duke u zgjeruar. Administrata është kjo që është, do të vi duke u filtruar më shumë, do të vi duke u rritur kërkesat për të qenë më profesionale, për të qenë më e përgjeshme, dhe këto do të vinë përmes një zhvillimi më transparent të gjithë procedurave të konkurimit të rekrutimit. Me i datë të, më duhet të them se shpesh herë ka dhe të prime. Përse ka të prime? Sepse u mund të them ju që për shumë në diplomaci. Në diplomaci. Mund të them që ambasadorët Shqipërisë në vëndet më kyqe kanë qënë dhe janë ambasadorë të cilët i takojnë në shërbimit diplomatik. Janë profesionistë? Po, shumë në Bruxelles, në Bashkimin Evropian, në NATO, në Kombet e Bashkuara dhe në shumë pika tjera. Ambasadorë të cilët
kanë shërbyrë diplomaci prej gati 20 vitesh, kanë shërbyrë me qeveritë e majta për para se të vinte Berisha në pushtet, pas periudhës që ka qenë Berisha, përsëri sot, këtë mund ta theksoj edhe në shumë fusha tjera. Se së ndodhë në politika? Drejtorët e policisë, që punë kanë me pushtetin? Tani ne e dim që për fatë ke që kanë ndryshime në polici, por e dim njëkosisht se policia ka qenë në ndryshnit të tepruar të politikës. Me i datët mos harrojmë se edhe ata që janë vendosur, janë njerëz që vinë nga policia, nuk janë njerëz që vinë nga fushat të cilat nuk kanë lidhje me rendin publik, nuk kanë lidhje me sigurinë. Ja, por në momentin që ndrohen, kur ndrohet pushteti, po ndryshime në Amerikë ndodhin tra ato ndryshime. Ndron presidenti, fillon lista ditën tjetër. Ne kemi sistemin evropian. Unë nuk di që në Itali ndrohet. Shikoj, komisarët e policisë kur ndrohet pushteti. Po them unë në Itali ndrohen komisarët e policisë ndoshta në këtë mënyrë, po kudo ka ndryshime, ka freskime. Në rast se situata e rendit nuk është e mirë, do ketë ndryshime. Edhe shqetësimi im është ky që fëmijët tanë po rriten me idenë që nëse do të bëjnë karrierë në administratë, se ka njerëz që kanë qejf karrierën në administratë, nuk ka vetëm njerëz që kanë qejf të bëjnë një biznes tyre. Mund të kenë prirje për administratë, diplomaci, policë. Janë kanë kallur në kokë idenë që unë po spata një mik të fortë nuk filloj dot punë, dhe kjo është deri diku. Është e vërtet, është real, ashtu si kur të mos harrojmë problem tjetër, se tani janë bërë gjithë me shkolltar, gjithë janë bërë me diploma, ndërkohë që pra nuk ka qenë ky problem ndoshta për para shumë kohësh, dhe ky është çështje tjetër që duhet të trajtuar, që ka të bëjë me vetë dhe sfida dhe problemet e arsimit dhe të arsimimit në vendin tonë, sepse çdo njeri që mendon që ka mbaruar një shkollë, mendon edhe që automatikisht i lindet drejta për të qenë në administratën shtetërore, pavarësisht nga cilësia e shkollës dhe diplomës, dhe kemi parasysh se paktën në këto vitet e fundit, se sa mira kanë përfunduar shkollat, dhe ndërkohë në administratë nuk ka vendet lira, dhe se cili për tyre, i kosisht ka të drejt mendoj që unë nuk jam në administratë, sepse unë nuk kam një mikë, por nuk është kështu edhe si do që të ishte mundësia, shumë për tyre nuk do të mund kur të integroheshin në administratë. Prandaj, merë i përparësi zhvillimi ekonomisë, zhvillimi sektorit privat dhe ato politika nxitëse që rrisin në punësimin në sektorin privat. Sepse ne kemi gjithashtu mjaft të tjerë që janë mjaft suksesshëm, që kërkohen të vinë administratë shtetërore, kërkohen në administratë shtetërore dhe nga administrata e mbashme, edhe nga administrata aktuale, dhe nuk pranojnë të vinë, sepse e gjenë veten shumë letë në tregun privat, në kompanit e ndryshme, tuaj, të cilat janë shtuar në vendin tonë, janë konsoliduar për shkak të pagave, të trajtimit që janë në shumë raste më të mira sa në administratën publike. Pra, e kemi dhe këtë problem tjetër. Çdo njeri që sot në Shqipëri ka i diplom, mendon, dhe kemi pashtu se sa shumë kemi, mendon që i takon një vend administratë, dhe në momentin që nuk ka i vend administratë, nuk ka i vend administratë, mendon që nuk është atje sepse nuk ka një mik. Për dukurinë që gjithashtu besoj dinë të gjithë që këtu partitë kanë një rol të madh në ashtu sikurse pse unë mund të them që në Ministrinë e Financave, në nivelet administratës, në shumë pozicione, janë shumë kuadrat të cilët kanë qenë, janë për 15 vjetë, për 20 vjetësh, askush nuk i ndron, edhe pse Ministri i Financave është një ministri kyç, sepse janë njerëz që bëjnë punën e tyre, janë të domosdoshëm dhe pra gjërat nuk janë kaq bardhëziv. Ky pretendim qëndron, po jo në atë shkallë që ne insistojmë. Foto tjetër. Vetëm se do ishte më mirë që ne të kalonim një herë në publicitet dhe pastaj të ktheheshim, sepse po filluat do durojmë të ndërpres pas një minuti. Për një minutë nuk besoj se mund të thoni ndonjë gjë shumë të rëndësishme. Mund ju e drejtoni emisionin, kështu që publicitet. Po, jemi kthyer
jemi këtu në transmitim të drejtë për drejtë. Arrua të ju thua të leqikuzve që jemi, në këtë moment i po flasim, jemi këtu, është transmitim live. Kjo është një takim në Gjirokastër, pra Gjirokastër kërkon të ecim më shpejt, në prag të zgjedhjes së 3 qershorit. Unë gjej rastin e t'i përshëndes gjithë antarët simpatizantët për krasit tanë Gjirokastër, pse ka qenë një rezultat spektakolar, për cilën unë kam qenë i bindur. Keni qenë i bindur? Shumë i bindur. Kjo është një gjë që çakullon me disa gazetarëve, një vjen njerëz që kanë pretendimin që ju përpara zgjedhjeve dhe përpara zgjedhjeve dini shifrën e saktë. Po. Dhe pyetja ime është ju që në momente kështu euforie keni kputur një shifër dhe pastaj u doli shifra apo ishte bazuar në një si thua vëzhgim kapilar? Jo, ne bëjmë her pas here sondazhe dhe sondazhi i fundit që ne kemi bërë ka qenë 13 maj për 2 qarqet kryesore, për Tiranën dhe për Fierin. Dhe vërteta për cilën ka dhe shumë dëshmitar dhe kolegët tuaj gazetarë, është ato shifrat e ato sondazhit për Tiranën dhe Fierin kanë dalë saksisht siç kanë dalë rezultatet në 23 qershor. Dhe shumë për atyre që i kanë parë nuk kanë dashur t'i besojnë, sepse gjithmonë ekzistonte legjenda që zgjedhjet do dalin aty, mund dalje e majta 1-2 mandate para, 72 me 68, 71 me 69, sepse bëheshin kalkulime aritmetike. As matematike do të thoshë, aritmetike. Pra sa ka marrë LSI-ja para zgjedhjeve, sa ka marrë PD-ja, sa ka marrë PS-ja, sa ka marrë këta, sa ka marrë ata. Ndërkohë që politika nuk është as aritmetike, as matematikë, është më shumë kimi. Dhe natyrisht që ka proceset e saj, ka reakcionet e saj, dhe absolutisht që kemi qenë të bindur në suksesin e 23 qeshorit, pavarësisht se garës asnjëherë nuk i dihet deri në fund. Ose bën zgjedhje sot. Ka shumë kolegë të mi, megjithëse ju referohen janë kolegëve që mendojnë që jo, kurba juaj është kështu, po tani është duke rënë kështu. Ose bën zgjedhje sot, sa merrni? Në çdo rast më shumë se në 23 qershor. Të mund ta them me bindje. S'keni bërë sondazhe? Nuk është se kemi bërë sondazhe profesionale, por kemi bërë fokus grupe dhe në bazë fokus grupe do kanë një lidhje. Situata është mjaftë më pozitive. Po e keni pyetur ndonjëherë veten çfarë pëlqen njerëz LSI-s? Mendoj se si është një forcë shumë më pranë tyre, është i forcë e orientuar për zgjidhjen e problemeve, jo për krijimin e problemeve, është i forcë me mesazh gjithmonë konstruktiv dhe pozitiv, dhe është i forcë që kujdeset për njerëzit. Ju flisim për i forcë, dhe mos për trind. Për LSI-ja jeni ju. Kjo nuk është e vërtetë. Unë jam drejtues i saj, LSI-ja, unë do të thoshe në ato 33-at të cilët japin tonin kësaj forcë politike në mbanë vëndit. Dhe shumicë e votuesve tanë e takojnë në moshës 18 deri në 35 vjeç. Në rast se do të pranoj propozimin e doktorit që të votojë që 16 vjeç, rezultati i LSI-s do të ishte shumë i lartë. Unë kam përgatitur shumë foto, edhe do doja që një pjesë atyre të shikonim, mirë po ka rrjedh. Foto tjetër. Kjo duket sikur ke veshur një këpucë shumë të mirë, që të mbron të mos lagesh nga shiu apo nga ujë, por ndërkohë në momentin që ti shijon komoditetin që ajo të jep, rrezikon të thyesh qafën nga një fletë banane. Që ta ka hedhur dikush. Edhe pse kam nxjerrë, do të dini arsyen? Po. E kam nxjerrë për sepse mendoj që kjo foto mund na bëjë ne diskutojmë për një nga ngjarjet që në karrierën tuaj politike mund të jetë më rëndësishmja, në kuptimin e impaktit që ka pasur tek ju, po edhe impaktit publik. E kam fjalën për video përgjimin që u publikua fillimisht nga Fix Fara.
Tani, aty ka qenë një proces penal edhe historia tani, domthon, sidomos për të pjesën ku që ka bërë argument për proces penal, domthon, duke dhe kot i rikthehen. Po, nëse më lejoni, aty ka dy momente që un kam rastin që kam për herë të parë, është herë parë që jemi në studio televizive ball për ball bashk. Ka dy momente që të tjerë kam përshtypje nuk u ka vënë duke dhe dua tu avon duke si gazetar gjithmonë. E dy momente që nuk më kanë pëlqyer. Ka një moment kur ju flisim me dikë, me një njerëz zakonshëm që është një njerëz që ju e njihni me telefon dhe i thonë ministrit na folit çik ti. Ky s'mbëlqeu si politi. E para herë komunikimi im është mjaft praktik. Pra nëse ju tani më thoni mua që kam të probleme dikë dhe unë kam mundësin për momentin të vendosë i lidhë, unë këtë gjëve bëj pasi problem dhe bëj me kënajsi, që ose kam të mundësi dhe nuk më duke se këtu ka në një problem që nuk është normal. Është tipi natyra e dikujt. Dikush tjetër mund të thotë, po për këtë çështje do t'i them sekretares, t'i lajmëroj, apo t'i thotë etj etj. Vetëm se njerëzit ne pa ministrin e Republikës që thon ishte në një moment sektor dhe durua të fliste njeriu, cilin se njifte. Absolutisht në çdo rast bëhet fjala për person që e njifte dhe që ishin takuar. Ndoshta në këtë pikë edhe gaboj, se nuk është se kam shumë të qartë tani ngjarjen. Si dhe jo, momenti i dytë, ishte kur ju i that ministrit të asaj kohë që duke folur për situatë sektorit së më mend, ju let kuptoj që ju si Ilir Meta, si ministër, si kryetari i LSI-s, ju me institucion sektor, me gjukat në lartë, për shkak se kreun e saj e njiftit, që marrëdhënie shoqërore, vel, gjukat në lartë dhe ka mund, let kuptoj, aty publiku... Ju referoni një tekstit manipuluar. Ky është problemi për cilin ju nuk keni faj, sepse ju... A, edhe kjo pjesë... Absolutisht, absolutisht. Ok. Ndërsa, për çështjen me qënëse ju e hapët, kjo nuk është si puna e bananës, sepse unë kam qenë në dinit fakti që kam qenë i përgjuar prej kohësh, dhe natyrisht kjo ka qenë një përpjekje për të mbajtur shantazh kryetarin e një force politike, një gjë të cilën unë nuk e kam pranuar dhe nuk mund ta pranoja, dhe nuk ka qenë as pak një situatë apo një rast i tillë, sepse un kam qenë shumë i qartë për atë që do të ndodhte dhe që koha çdo gjë do ta çonte në vendin e saj. Ka qenë thjesht një çështje kohe. Vetëm si ngjarje ajo ju ka trazuar, ajo ju kanë parë që nuk besoj se pati trazim më të madh të un, por pati pasoja të tjera sepse u keq përdor, u instrumentalizua për tensione tërsisht të panevojshme. Unë të çështje menaxhova në mënyrën më të qetë, më qytetare, kam dhënë dorëheqjen, kam shkuar vetë në prokurori, kam kërkuar nisjen e procesit dhe gjithçka tjetër. E kam çuar çështjen deri në fund, se mund ta kisha mbyllur për shkelje të procedurave, siç ka patur edhe shumë raste të tjera, përkundërsi kam kërkuar që procesi shkoi deri në fund dhe procesi ka konfirmuar pretendimet e mia dhe jo akuzat kundër meje. Ju keni miq? Kam shumë miq. Dhe miq është pasuria më e madhe ime janë miqt. Dhe kam shumë prej tyre, të cilët i kam prej ndoshta 35 vjetësh, pra qenë kohën e fëmijërisë dhe kam kënaqësi që ruaj këtë miqësi edhe sot e kësaj dite. Pra miq nuk i kam thjesht stinor. Për mua, misia është diçka e rëndësishme. Por në politikë, keni miq? Në politikë, nuk mund të them se nuk kam misi dhe nuk e misi në politikë, por misia nuk është gjithçka në politikë. Vetë po thonë që nuk keni miq? Nuk mund të them se nuk kam miq, por kam mësuar, në të kaluar kam bërë gabime, sepse kam mbrojtur personat caktuar, edhe kur mendoj që kanë qenë në një pozicion të gabuar politik për shkak të miqësisë. Ka qenë një gabim, sepse kam dëmtuar atë që unë kam përfaqësuar politikisht dhe shumë njerëz të tjerë.
Që keni mëndi kur thoni, keni ndihmuar personat gabuar? Nuk do të hy në raste konkrete, por njeri unë politik duhet të ndaj politikën nga misia. Nuk duhet t'i lidhi bashkë, sepse pas e bën gabimin politik. Por dhe miqë nuk duhet t'a kërkojnë këtë gjë. Në mënyrë që dhe misia të mbetet dhe pa preku dhe politika të vazhdoj rrugën e saj. Ju latë kuptohet që po t'jesh në politikë, si dhe mos në pozicionet rëndësishme, është pa mundu t'kesh miqë. Jo, unë thash... Brenda politikës, e? Jo, nuk është kështu, por në politikë raportet të lëvizin. Kështu që e që është më rëndësishme për konë që ti jenë politikë, duhet të jesh në regull me raportin tënë politikë. Ndërsa pse dhe ako në misis, kjo në këtë rast është diçka relative. Mua nuk pëlqen ti përzije misit me politikën. Në të kaluarën e kam përzije dhe kam përgabime. Më thonë do, 2-3 vetë, ju i çmoni në klasa politika shqiptare, për që janë gjallë dhe janë aktivë? Të ne kam një vështirësi se po të them për personat cilët janë forcat tira politike, dhe mos në partin demokratike, kam shqetsin se mos i dëmtoj. Me i datë në një emrë duhet të themi, se pasaj dalim si kur folëm vetëm në parim dhe bëhemi shumë abstrak. Shumë vlerësoj shumë e zotin Eduard Selami. A i se një hem duket përfajson dhe qka kretë tjetër nga gjithë pjesa tjetër e parlamentit. E vlerësoj për arsye sepse... Mos i prish një punë, nuk e përmendur. Ndoshta e përmenda sepse vërtet e vlerësoj, po edhe jam i bindur se edhe nuk i prish shumë punë, sepse më shumë i ka prish punë vetës vetëm të kaluarën, për para se të rikthej në politikë, por vlerësoj shumë frymën konstruktive, parimore, të paraqitjes problemeve të mënyrës të bërjes opozitë, është një mënyrë vërtet perëndimore, është jashtë ngarkesave personale, jashtë saj retorikës agresive, personalizimit të debatit, dhe vërtet imponon dhe vëmendje dhe respekt, dhe po ta dëgjosh me vëmendje ke vërtet se çfarë mëson. Natyrisht që ka dhe shumë politikanë tjerë nga cilët mund të mësosh, po përshumë rast si Zotë Selami është një rast i veçanë dhe mendoj që është një mënyrë vërtet modernet bërit politikë dhe paraqitjes një opinioni ndryshe. Kush është njeriu më i rëndësishëm në historinë e Shqipërisë për ju? Në historinë e Shqipërisë për mua? Për mua Skënder Beu, sepse të gjithë më të rëndësishmit pas ti, përsëri ati janë referuar për të marrë forzë dhe për të arritur qëllimet e tyre. Në historinë shtetërore, Shqipërisë, me cilin nga politikan, ka një politikan nuk është i gjallë me cilin do të dojë hajë drekë sot, e të shkëmbeje salafe. Me që jeni kurios, kurishtarë. U mendoj se të gjithë politikanët shqiptarë kanë vlerat edhe kanë kontributet e tyre, dhe se cili... Ska do një gjithë veçoni? Se cili nga ta duhet parë në kontekstin e kohës dhe të rrethanave historike. Pa dyshim do në figura kyçe për mendim tim një historinë e shtetit, me dhe një Ismail Qemali, Ahmed Zogu, Enver Hoxha, pavarësisht nga raporti, që shumë njerë sot kanë, sidomos me këta dytë fundit, sepse i pari është figurë gjithë pranuar, sepse në atë ko nuk ishim asë forësa politike, asë pozitë, asë majorantës, ishte një situatë kretë tjetër, po të kështë qënë një situatë e tjilë, dhe naturisht dhe politika shqiptare të kështë qënë ka qënë darë, sigurisht që... Unë vetë dojë të hajë drekë me satë pashtë optane. Personajë interesant është historisë tonë. Pa tjetër që është personajë interesant, por nuk mendoj se ka në kontribut spikatur në shtetë formimin tonë, dohëm. Më të ebu për ta shbiriluar, më të ebu... Si personajë. Si personajë. Si personajë. Ndërkoj që kemi bërë të më obete, kemi pashtu një këmë, që ka shkelu një banane. Foto tjetër. Ju përmëndët...
kam bërë ca gabime, thatë, kur kam ndihmuar në njëri, po gabime tjera keni bërë? Jo, ku kam ndihmuar njëri, nuk me mëse është gabim dhe mërë shrika. Jo, dhe shrasin për ta saksuar. Dhe unë kam i parim që bet mirë në hidhe në detë, e këthe në zotin brapa, e kam këshu bindje këtë gjë. Por, kur nga tronë, misin me politikën. Kjo është e gabuar. Në rastin konkret, kjo është gomë, mos gaboj? Gome për dorë, ka fshirë gabime shumë. Gome për dorë, ka fshirë gabime. Sigurisht që në politikë nuk ndodhë kështu, sepse kohë nuk e këthejnë do të mrapa, por kjo të ndimon të reflektosh se të qarë nuk duhet përsisësht në të ardhmen nga to që mund të kesh bërë gabim në të kaluarën. Kush është talenti juaj më i vlefsh, më i mirë? Cila është arma juaj e fortë? Mendoj që arma më e fortë është qëndrueshmëria dhe fjala e dhënë. Pra raporti i besimit që unë krijoj me të tjerët. Dhe korrektësia, besoj. Përpiqem të jem gjithmonë njëri korrekt. Jo se këtë arri gjithmonë, po përpiqem gjithmonë bëj maksimume. Po për të këthyrë edhe tek, i diskutit një mund provokoj fotoja. Kareja 23 vjeçare është gjatë. 8 vjetë tha Bushi edhe janë shumë. Nësa 23 vjetë është mersi shumë, gati 4 armë shumë. Edhe me siguri keni bërë dhe gabime. Apo pretendoni s'keni bërë gabime? Jo, pa tjetër. Unë kam atë aftësi dhe thosha që reflektoj për gabimet që kam bërë, po edhe më kaqë, po përpiqen pësoj dhe nga gabimet e tjerve. Mendoj që kjo është një avantaj tjetër. Vetëm se, kjo e dyta është me letë. Vetëm se fraza si e thatë është qike rrumblua kaosur. Me fjellë, i njifni gabimet toje, dini të thoni, doni të thoni, mund të thoni? Nuk është vëndi këtu për të thëmë gabimet, por politika vetë është eksperiencë. Dhe në këtë kuptim është një mundësi për të mësuar, për të reflektuar dhe për mos menduar asiherë se nuk ka vënd për mirësime, për kundërzi. Nuk ka ndoj gjë që ju sot nga distanza 23 vjetëve thoni që këtë zhuta kësha bërë? Në fakt, nuk para mendoj në këtë mënyrë, sepse jam realist dhe e di se çdo kthim mbrapa është i pamundur. Por nga mënyrë se si unë besoj kam reflektuar, besoj se tregoj se çfarë duhet bërë më mirë dhe si duhet bërë më mirë. Po momente ku jeni ndjerë, nuk di, keni ndjerë një autostim, jeni ndjerë mirë, jeni ndjerë krenarë, ka pas? Bëjtë se të regjeshore? Jo, sigurisht që ka patur momente vazhdimisht ku jam ndjerë shumë mirë, përshumë një nga momentet më mirat kove të fundit është liberalizimi vizave. Ishte i moment shumë i mirë, për arsye sepse ishte e ndërgjeshëm se çdo të thoshte kjo çarrit ishte kjo përgjithësisht e tan. Ka qenë një dramë të mërshme për të marrë një vizë, për njëri që kështë i problem shëndetësor, apo për çdo lloj arsye tjetër. Jam dhe shumë mirë, nuk dua pasaj të flasë për momentet saktuar atë karakterit historikë, sepse pasaj do të duke i sigur për bëjmë propagandë. Foto tjetër. Ju që marrë dhe në kemi me të sërullarin? Unë kam një raport korrekt, përpiqem të komunikoj sa më shumë tjetë mundur, për pa e tepruar, sepse për ndryshe
humbet gjithë rendin e ditës, agendën, dhe kthehesh vërtet në një varësi që nuk të ndihmon, por përpiqem të jem sa më korrekt në raport me komunikimin me gjithë ata të cilët përpiqen të komunikojnë me mua dhe ka raste të caktuara, ndoshta edhe me vënesë, ku përpiqem që cili do që ka dërguar një mesazh të marrë një përgjigje. Dhe por natyrisht kjo foto tregon edhe se sa të rrezikuar jemi nga kjo magjia e elektronikës. Ne shohim një familje aty kaq pranë dhe kaq larg njëri tjetrit, secili në botë me vet, secili në komunikimin e vet. Ka qenë më mirë bota pa celular apo është më mirë kjo me celular? Është më shpejt, është më mirë, nuk e di, po që është më shpejt. Dhe që është edhe më stresante, kjo është e sigurt, po ne kemi edhe nostalgjinë për atë botën tonë të ju kur drejtoni parlamentin dhe mbani telefonin hapur? Natyrisht që e mbaj, po kam gjithmonë e kam silent. Unë nuk e di këto praktikat e parlamenteve të tjera, por nuk është se kur kam pas rast të ndjek, nuk është se kam parë deputet me celular, ndërkohë që apo është praktikë që nuk e kam vënë re, po nuk besoj se është ndaluar komunikimi me celular. Këtë nuk kam vënë re, do ta verifikoj. Dhe do t'ju them. Në fakt edhe duke mos u marr fare me precedentin, logjika ta thotë që nuk ka ndonjë gjë të keqe, po unë vërej një praktikë që e bëjnë kolegët mi në përstudio televizive, që ndërkohë që drejtojnë talk show, gjithë me celular, nuk është mungesë respekti. A bilesh herë e parë që kam rasti u them me kolegëve. Këtë jam i sigurt që nuk e shef as gjikund. Në përstudio me celular në dorë, ndërkohë që zhvillohet biseda. Foto tjetër? Është natyrisht një pikturë, pa tjetër, duhet jetë, nuk e di, ndoshta beteja e Meshgoranit, a diçka e tillë. Është lufta e dytë botërore. Po, pa dyshim që është një moment nga historia, do thosha unë, e lavdishme luftës antifashiste në shënaj shërimtare. Dhe them të me bindjet plot, dhe kam thënë gjithmonë, sepse kjo luftë i riktheu Shqipërisë pavarësinë dhe integritetin, dhe pa dyshim e vendosi në një koalicion fitusish, koalicioni më i madh ndonjëherë, dhe me dinjitet. Dhe revoltojmë shpesh kur vëre që ka përpjekje për ta nëmlefshuar të kontribut, të sakrifis. Në kohë që vëndet tira që janë shumë të zhvilluara, ndjenë turpruara për faktin që nuk kam bërë asë një rezistencë, dhe kam bërë përpjekje të mëdha dhe përsajuar dëshmorë, njerës cilët mund të kenë vdekur aksidentalisht, pa bërë asë një rezistencë ndaj pushtimit të nazist. Kështu që është i moment interesant, është i moment që të mua më jep krenari për atë që kanë bërë djemë dhe vajzat e Shqipërisë, sepse moshë atyre ka qënë mjaft ere, shumicë atyre kanë qënë 18-22 vjeqarë, në një kohë mjaft të vështirë. Vetëm se ata që bënë luftën, duke përreshtuar këta që dhanë jetën, në basë luftës, ndërtuar në Shqipëri një regjim i cili zgjati gati 50 vjetë, edhi që një regjim, këtu besoj që bjëm dhe akord gjithë, që një regjim mizorë, edhi ndërtuar nga ata që bënë luftën. Edhe kjo besoj unë i bënd të tjerë, të ju shofin juve si njëri që nërmizoni që më shumë se sa duhet rëndësin e luftës dy bëdërore. Unë nuk nënvizoj as pak
periudhën mjaft problematike të diktaturës në raport me drejtat e njerëzit kështu me radhë, absolutisht, kjo është diçka tjetër, por nuk vizoj rëndësinë e luftës. Dhe nënvizoj këtë për shumë arsye, sepse përse e takon kësaj çështjes, pasaj që këta që bën luftën, këta bën diktaturën, duket sikur kjo është kështu e vërtet, por ka disa të vërteta më të mëdha. Sepse ju dini shumë mirë që në Greqi komunistët grek bën një luftë po kaq të madhe, ndoshta edhe më të madhe. Por konjunkturat e fuqishme të fuqive të mëdha bën atë që imponuan që ata që bën luftën në Greqi të largoheshin nga vendi, të përjetonin ato sakrifica pa merituar, po ishin raporte konjunkturë dhe në Greqi të vendosesh një sistem tjetër. Gjë që nuk ndodhi në rastin e Shqipërisë, gjë që nuk ndodhi në rastin e shumë vendeve të tjera. Pra, mos harrojmë që diktatura apo zgjedhja komuniste e Shqipërisë pas lufte nuk ishte thjesht një merit e Enver Hoxhës dhe komunistëve shqiptar, por ishte edhe rezultati i një kompromisi ndërkombëtar, i cili vazhdoi deri në vitin 90. Më jepni një përcaktor të vetëm për Enver Hoxhën. Një të vetëm se do të është figurë shumë komplekse. Ndërkohë po mendon, ja? Jo, nuk po mendoj fare, por nuk mund ta japësh dot një të vetëm sepse është një figurë, është figurë shumë komplekse. Por e kam bindje këtë gjë. Nuk e di e keni lexuar librin një historiani shumë të njohur rumun, që quhet Tradhtia e Perëndimit, i cili me shumë fakte dhe me shumë dokumenta provon se si Rumania u imponua nga marrëveshja e Jaltës, pikërisht nga ky raport ndërkombëtar, i vend ku komunizmi s'kishte fare rrënjë, s'kishte fare bazë, po për shkak të ndarjes që u bë, u imponua që të vendosej sistem komunist. Dhe ndërkohë, Greqia, një vend ku lëvizja komuniste ishte jashtëzakonisht e fuqishme, u imponua të ketë një sistem tjetër. Në rastin e Shqipërisë, mund të themi që Shqipëria u lejua, u vendosë në atë sistem, i cili natyrisht kaloi në ekstremet e tij të panjohura në vendet tjera europiane. Unë jam Skarbali. Ashtu. Ka njerëz që mendojnë se ti ke jo, ju kam thënë të dikosh. Ju keni jetuar skarpar, më sa diun ju s'keni jetuar skarpar. Para herë jam krenar që kam lindur skarpar. E dyta. A keni lindur skarpar? Po. E dyta nuk kam jetuar sepse që në moshën një apo dy vjet që prindit janë vendosur në Tiranë, babai ka qenë me punë që më përpara dhe jam rritur pra qerdhja, kopshti, shkolla, kongresi lushnjës fillore, fanolit 8-vjeçare, sa më frashë, ja gjithkohës. Por gjithmonë kam qenë shumë i lidhur me skraparin. Në periudhën e verës gjithmonë preferoja më shumë të shkoja në skrapar sa të shkoja në plazhë. Kjo ka qenë një lidhje shumë e vazhdueshme, është një lidhje shumë e fortë. Është një lidhje që të tjerët janë përpjekur të ma përdorin për të më fyer ndonjëherë, por mua kjo asnjëherë nuk më ka nuk më ka shqetësuar përkundërzi dhe jam shumë krenar që edhe vajza ime e vogël, e cila është vetëm 9 vjeç, kur dikush e pyet se nga është, thotë që është nga skrapari. Jam shumë i kënaqur për përkatësinë time dhe mendoj që është i popull jashtëzakonshëm dhe doja të më lejonit të tregoja vetëm një histori që e përmend vazhdimisht në raport me traditat, me misin. Është i popull jashtëzakonisht bujar, i sakrificës, i punës, i fjalës. Është popull i veçantë, jo se ky është vetëm popull në Shqipëri përkundrazi. Dhe tani do të tregoj një histori shumë interesante. Vetë një herë në një fshat, që ndoshta ju s'keni pasur rastin të shkoni, në Leskov, një fshat shumë i largët,
dhe aty kishte lënë një takim në vitin 96-97, aty më vjen një nga banorët e fshatit dhe më thotë që dua që të vishte kun për një kafe, të tjerë, sepse kam nusja ime është nga Çepani, nga fshati, nga ku jam unë me origjinë, me këtë rast ishim miq, domethënë. Dhe unë përta respektosh, pa tjetër, thosh, do marrën takimin, do vim për kafe. Të tjerët të cilët mërshme me takimin, thonë, thamo, pa pse i the për kafe, kishë me i varfri fshatit, ande e këteje, po mi me kafe do pim qa problemi ka. Po jo, se do bëj kafe, do bëj këshu për të për dreke, me ratë, jo, i thosh, nuk bërën për dreke. Një minutë, se u garan mikrofoni dhe ju, atë edhe që, me mua bëj tekniku, me ju bëj bëjon, do t'jetë shu, është hera parë që bëj, si skrëbëllivut, dhe nuk t'jetë që kujdes e jemi në sekundet dhe fundi, shu që mund të mbani. Po, me... Basi mbaruam vajtëm atje, sepse kishim dhënë fjallën, edhe i vërtet aty kishe therur pula, kishe bërë i drek shumë të mirë, dhënë, nuk mund të thoshe se ishe me i varfëri i fshatit. Edhe unë ndjeva jo mirë, si duke më thënë dhe këtaj që kishme i këputur, e tjerë, ta është që ke bërë kështu, e lam dryshe, e bëm dryshe, e tjerë, edhe i më thotë i gjithë shumë interesante që nuk e kam haruar asi herë. Më thotë, po pëse u hargjohëm, po për qa jetojmë, unë më shoku i lirë, tha, këtu, tha, me styre maleve. Po jetoj, tha, i ditë për të pritu një mikë. Êshtë, pra, filozofia e një populli, është një traditë shqiptare. Mjaftë të veçantë, pa të dyshim që është një traditë shqiptare, por më pyetët për traditë nga vijunë. Shumë njerë sot, duke ditur që ju ishit këtu, duke ditur që përgjësisht unë kam qenë gazetar kritik, lidur me Ilir Metën, edhe si kryetari LSI-s, edhe si kryeministë, edhe gjitha pozicionet që keni pas, ishë kurios të dinin si do dilte, për në fakt, zhame vyja është zhame vyja, nuk, ndoshta kam pritur ndonjë gjë më, si thuash, më spektakolare. Ju mendoni se shkoj mirë biseda. Thatë gjëra që zotë i thonit, ngelën gjëra pa thënë. Unë mendoj që biseda vajti mirë, mendoj unë. Po më rëndësishme është që ta që nga kanë ndjekur të jenë pajtuar me bisedën tonë. Ishte që kanë nisi gjupa dhe këtu. Faleminderit dhe juve, faleminderit edhe teleshikuesve tuaj. Mirë atëherë, të dashur teleshikues, ky është dhe fundi i programit Zhame Vy për sonte, ku të ftuar pata kryetarin e Kuvendit të Shqipërisë, Ilir Metën. Bashkë do shihemi si gjithmonë të premten e ardhshme. Deri atëherë, ja tjetër.